Policia e Kosovës njofton se është zhdukur një femër nga prizeni dhe me rastin e saj ka lajmëruar vllai të humbrës. Pra, rreth orës 17:08 minuta, ankuesi ka raportuar se motra e tij është larguar nga shtëpia dhe nuk është kthyer akoma. Sipas ankuesit, viktima ka probleme shëndetësore psikike, por edhe fizike. Kështu njofton policia e Kosovës me Selin Prizren. Kurse njësit policore po merren me hetimin e rastit dhe tashmë kanë hapur disa nga pisat e hetimeve për të gjetur vajzën e humbur.